Arrestohet pronari i lokalit në blok si i përfshirë në ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e 4 tetorit, ku vra Fabiol Gaxha, si dhe u plagosën Ervis Martinaj dhe Elion Hate. Mësohet se uniformat blu të krye qytetit i kanë vënë pranga 40 vjeçarit Redi Popescu, i cili ishte në lokal në momentin e ngjarjes së rënd, kur efektivi i forcave komando Mervjol Bilo qëlloi për vdekje Gaxhën dhe plagosi biznesmenin e pikave të basteve Ervis Martinaj. Në njoftimin zyrtar të policisë, thuhet se Popescu do të përballet me akuzën e veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Burimet konfirmojnë se dyshohet që pronari lokalit është personi i cili fshehu armën e Ervis Martinajt. Ky i fundit ndodhet tashmë në masën e arrestit me burg, së bashku me shokun e tij, Elion Hato, që gjithashtu mbeti i plagosur. Mbrëmjen e 4 tetorit, Ervin Mata, i dashuri i këngëtares Elvana Gjata, u konfliktua me Ervis Martinajn dhe bodyguardin e tij Fabiol Gaxhaj. Mata kërkoi ndërhyrjen e erojës së tij, efektivit të forcave komando. Mervjol Bilo qëlloi për vdekje Gaxhën, ndërsa plagosi biznesmenin Martinaj dhe Elion Haton. Policia i ka mbështetur hetimet e saj në pistën e konfliktit banal, por jashtë vëmendjes nuk janë lënë edhe pistat e tjera. Mata dhe Bilo janë ende në kërkim për ngjarjen.